Përshëndetje, dashur shikues të një kafe prej shtëpisë, mirë se po takohemi edhe këtë të dielën bashkë me mua Blerunën dhe Visarin. Vizi vizi, ai sin trazet më bën vizi quizi, ju kanë tek, çu këtu vetë çu më thirr. Kolegët e mi dashur e na gjen kanë nof, kështu të zdi ty atë ngacmuj me këtë pjesën. Jo. Jo. Më më kanë zhetë, më kanë zhetë hadhen. Për pas, Lona. Lona, jonë. Mis dashur, na për i përshëndesëm dhe përshpesojmë që sot jene me disponem, se na jena full, kështë tonë e si dëmë nështë qëshim këtë për përshimi, ta është kosë qëmë nalë. Super energjik. Fuel dhe energjik. A për bujmë rëndë që të përshimi e na? Qështë du, s'ka problem, më mire bujmë rëndë, pra. Okej. E bujmë rëndë? E bujmë. Se masi dhe ditin dja po ma afrohet, i vinë me pasu në pak ditë pushime. Me të vetë, sa vjetë përna i bënë e dipë, s'po të vesë dhe zë bënë mu vetë. Jo, ju që zë bënë s'ka dertë, po e denë, shtu që... Po, se dina ta, përshë dhe... Nëjse. Këtë të djeljeni du t'a kalojmë bashkë, dheri në orën 15-30 minuta, dhe cilin të kju shumë të pak të në kështu përshpresaj, që dhe cilin pozitivitetet dhe relaxet dhe knaci, muzik, materiale që kemi përgatitur dhe bisedat të këndshme me misafirët tonë. Kështu që me këto përkofizojmë, më zundoni për ekranit radio televizionit në stene, prej një kafe prej shtëpisë, penisim kismet me showbizin, po më vazhdimësi do të kallëm atmosferën, po me këndoj me kallë. Kësaj pytje, do e jopim përgjigjën, me qenë se pas fak, me njerë pas showbizit, ne do të knoqemi me muzikë dhe me zonë nësaj të bukur Rina Ramadani e për cilën prej Agonit, bashkëshortit të saj, me cilë do të bëjmë edhe bisedë të në studio, do të mësoj më shumë për punën e tyre, për projektet dhe po ashtu edhe për jetën private në të njëtën ku. Kështu që, përshkojmë e showbizit, ta në të shojmë si s'fa pëndorë. Gjatë saj dite pozitive, hajte. Dita me fronga, jena në Zvicra, në Kosovë, vlo. Shini, e një mirë, më të shena po. Për një anë është këves. Mes doshër, parë dite e mirë. Për njësëm për shëtitën pak, po para se më njësë, më më të regu që projekti Madame është një projekt që e ka sjellë zotëriu, mëziku, dhe në videoklipin është fashër bashkë me të doshurëm, si duket edhe ja ka kushtu këtë farë projekte, a këqia së të kanë shuarët me përnu. Kua e mirë, kua e mirë, që amë e bërë. Këtë projekte ja ka kushtu doshurës edhe një farë historie kështë të atë në kishtë qenë, idhënu, madame, ajo e ka duru, si ajo kështë kërkush, e të jo, po për ma shumë e keni po sigurisht edhe projekten. Se veç për i që të qyri një fustar me mod, rëtëm shka. Jem vetën që m'ki bo puni pishmaru Madam, madam. Sene, ajni mirë, a bëllu dhe ne? Ewe, farë dite. Me erë dhera para pranverës. Mis kesh bogë, i tharë qësit në 13 rrugë, ka jore pa. Dytoni o los të elin edhe lindoni e kanë shty kongë. Qa bujë, qa ndurë dhe sens di. Fanë të premë të në pedancujna, kur për shë, fanë për disa shkoqe, teknike, jesë diqka, të shtim për shumë. Që për bjenë sëtë. Projektin e kam bujë për bashkë, të shojmë se qëfar dhëtë në sielin këmëkari prej Macedonisë edhe këtë reperi prej Ferizorit, dy tonë, lindonë. Qabonë e qabonë. Meqë, zëtëni. Hajde, apo vjen mullë që ta përrin që ati në këmë. Une të ahoj si të hamburgerë, veç për ta ka lëzhe dhe një lajmë, lem rahat të hamburgerin të shijaj. A kuptum? Në regull, a kuptum? Lem rëndësi. Mis, normalisht, e dim butrin të projekte në fundë që e sjevli pat miliona klikime, spat njëri që se kënoje, spat njëri që folli për të fletë të ashu bo, super hit. Pas zanën, që kam bledhë dikon 30 milion klikime, butrinti
ka paralajmëru për e projektin e rodhës Maceri, që i bjën për mduhë këtë qërshia jam nësë zgambaj, dhe di pak të edhe me parë në franqishtë, në italishtë, në të dëgju i liqishtë edhe me parë në vjetë në këtu, se të ufrivene. Por, për këtë projekt, së nga ka të regu se kur këmë e sjellë, po pak për ja bënë target e qëtë me për dhe fëtë, e të shojmë kur në sjellë, a për ja ka lënë gjanomit, a së për ja ka lënë, a qa për bëhat, a të regu bëhat. Hajde hojme le kamerën, pash. Shimi për pak të zi. Mes doshër, si përona që s'pëm shkena e sanë, edhe t'ju kalëzëj që Levinet Tahiri, la, Biljasha Ferizaj, për ndryshë i cili para paku e fasiti funda politikës, e la muzikën, po, për më duke t'i ka lopi shmën, po shkën edhe në përdosma, në përdota, në përdota, në përdosma s'pe di, atë më stë në tani që visori për shpik, po me koncert e ku po, plus që do të sjell një projekt të ri, sepse kemi po në studio duke punë. Shimi të grondja. Po kushtrem. Hej. Lemër kthev Knina, le grondin, çka do ka te grondi, ai gore bona çka shimi te grondi. Asta po shkeni na fol. Jam te lip di vend ku ka diamant. Trafik s'pas ka. Ju se shkoj pak më poshtë, edhe ju pa dhe për çka kam fjalën. Fjalën, kre fjalën, fjalën, këtu kredi kam për një artist tjetër që në gjithë apo në studio, e s'pa? Dhe s'ka këtë. Jo, mire pas kam pasur, s'pa ai gore. Për një artist tjetër i cili e ka emrin Diamant, që ta e lidha me Diamant, anë. Diamanti, për ndryshe, zotë Rian Fjoll e ka sjell një projekt të ri që quhet Pashanonën. E Pashanonën e dunonën shumë, po dhe që ky projekt këtë i mirë. Shime e mësu lëdhë në shien e ditën, shien e javën, temperaturat e nxehta e mësë të një mangu që që keni zakon kërë fëtëft, je fëtëft, kërë nxehtë, nxehtë. Falin që bëhë sa kësë, po vekin pak i kera gojës më duke, se e hongra për qatë hamburger, shime.